Sokol Stojani është konfirmuar në detyrë nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit. Konfirmimi në detyrë të subjektit të rivlerësimit, zotin Sokol Stojani me funksion prokuror pranë prokurorisë së përgjithshme. Pavarësisht se ndaj Sokol Stojanit kishte 7 kallëzime gjatkohës që ka ushtruar detyra të ndryshme në prokurori, KPK vendosi se i plotëson të gjitha kriteret për të vazhduar detyrën, duke filluar nga pasuria, pasërtia e figurës dhe profesionalitet. Stojani ka mbajtur një sër detyrash në prokurori, ku tashmë është prokuror në prokurorinë e përgjithshme. Stojani mbahet mend si një nga prokurorët që ka hetuar dosjen Ajdari. Sokol Stojani njihet edhe si krau diathish prokurorës së përgjithshme në Rama. Kohët e fundit, Stojani ka patur përplasje me kryeprokurorin aktual Arta Marku. Sokol Stojani ishte drejtori inspektimit në prokurorinë e përgjithshme ku pas përplasjes me Markun ka dhënë dorëheqjen. Por Arta Marku nuk e pranoi dorëheqjen dhe vendosi disa ditë më vonë ta lirë nga detyra duke lënë prokuror të thjeshtë. Në komisionin e vettingut u lexuar një raport ku Stojani zotëron vetëm një shtëpi në Tiranë, 128 metra katror, të blerë në vitin 2002, si dhe ka një makinë prodhim të vitit 2008, të cilën e ka blerë me vlerën 4000 euro. Edhe DSIK ka dërguar një raport në KPK ku e quan të përshtatshëm Sokol Stojanin për të vijuar detyrën e tij.